Përshëndetje shikues të nderuar, unë jam Gonxhe Konjufca. Nëse për ndonjë arsye nuk mund të na ndiqni drejt për drejt, intervistat dhe materialet tona mund të ndiqni në kanalin Sot Koha Vizion në YouTube. Mos harroni, klikoni butonin subscribe. Diçka jashtëzakonshme është duke ndodhur. Interneti më i mirë ndajherë. Më i miri për gaming. Telkos ju sjell kanalet televizive dhe shërbime interneti me vetëm për 11.50 euro. Përshëndetje për gjithë shikuesit e emisionit sot, jemi kështu në sezonën e vjeljeve e nga kam betë dhe kumbla pa ardhë me e shiju. Kështu ardhëm në fshatin Balovs të Podujevës edhe kemi ardhë të e provojmë dhe kumbla të këti fshati. Unë po provoj këtu një. E për detoje të ndjekim bashkë se që ka na thot familja Salio. Gjashtë hektarët e tokës së familjes Saliu në Podujev janë të mbushur me kumbulla. Tashmë jemi në sezonin e vjeljes e pronari Ilir Saliu rrëfen se ky vit ishte më i vështiri për ta, e shka kishin të reshurat. Kjo vetë nuk ka qenë ashtu si që kemi pristë. Por me kondë se fillën pranvejrës kemë pas shumë dëndimi pe i breshni. Diko në ofër 80% në produkte që jenë dhe mund i ka dëmtu breshni, i ka shkumë të gjitha. Edhe vite me parë kemi pas të lashe, po atëherë kemi pas të lashe më tepe me ngrica. Dhe më fillën pranvejrës, këtu jenë për shemë, këtu jenë pak më të thershme në viti 5-6 të tyne, të kanë sasi pak më të vogël. Kemë pisën 8-8 që jenë matë mlaja, ato viti 13-14 ato kanë dëmonë full kapacitetin tash, po që 5 vite e kënejnë ardë dëmonë kanë ndryshu dhe sistemi klimatik, që ka bo që mësë fillën pranverës, gjdoherë në gricat kemi të lashën me të tamë, sa po e fillën frutin për me bo në gricat e mlaja edhe për shkatranë. Si pas fermerit, këto të reshura kanë ndikuar edhe në paksimin e fitimit në krasje me vitet e tjera. Këtu për momentin së është 2 hektarë, 2 hektarë 20 hektare, këtu normal dikon 60.000-70.000 kg do të me dhënë. Si vjetë nuk ka mujtë me mbri halo 6.000 kg edhe thuj se u kryo është 80% e tyne është vjel, edhe 10-15% nuk imit për një vjel, s'kemi mujtë me marës 6.000-7.000 kg. A i e përshkruan procesin e vjeljes që kërkan kohë e mund. Procesi vjeljes në qëtë kohë bëhet me kitë makineri që kemi maru vetë. Faktikisht këtë këtu makineri që ka në duen për bujtësi i veti punojme, veti regullojme bazë vendë se së në ndonë. Me kje është kundë ato edhe ato binë kumblat në për këtu pjesë të i grumbullojme edhe i mbledhemi dhe gjitha i vendosë në për gajbe, në për vendet caktume. Kjo botë, në qëtë kohë botë, këtu kumblat janë tash për pestile, për kompote ndryshme, për ashava, për reqelme, këtë ndryshme, që këtë sistem. Êshtë një sistem tjetër, ato kumblat janë të hershme, ato janë kumblat dëmonë shumë herët bëhon ato, ato nuk vjelin kështu me këtë sistemin, kështu, pa ato nukën me dëmonë me dorë hekën kërë njëga njo, edhe vendosë në për gojme për të në i qëmë edhe për në shqitje. Kur jemi të puna, normalisht që me ka qapsir duhet edhe një dorë ndihmëse. E për këtë, fermeri ka ankesa për munges të fuqis punëtora. Punëtor kemi shumë munges t'yne. Kemi dhe të lashtët majë dhe me ta, po është shumë munges e t'yne se që së dojnë me punu. Kari një sa dosha se po e vetë, marë me punu, jo, thëtë me punu. Nuk do me onë që është kumbëll dhe po vijë dhe po ka të lashtët majë se nuk vartë peshë, se nuk vartë qka se punë me e letë nuk ka. Se kje që punuat e vijëllet e ase, dhe mund se gjitha i bunë me makineri, i bunë me këtë, nuk kanë një farpeshe, tromës e diçka për me bose, po nuk dojmë e punuat.
Mungesa e puntorve, fermerit nga lapi i ka shkaktuar problem edhe me kultivimin e pemove të tjera. Kemi produkte tjera, kemi pas edhe mjedër, kemi pas 2 hektare gjysë për rreth 5 vite, po mungesa e puntorve i kemi lanë që 2 vite, të ishe bash papunuse, s'ka, s'muja dalim edhe me kumbull edhe me mjedër. Me që tokë ka shumë edhe shpenzimet janë të mëdha. Saliu tregon se mangët është përkrahja nga shteti. Subvencionet përveç ato që janë atakuin vjetore që janë dhe mundë sikur gjitha fermerit që i takuin, asaj përket personit do një subvencion mësë ndër një për dëmtime që vë bo, s'kemi marrë asë njëherë. Po si vjetës nuk e di në ashtë adhe e barazumit i gjyshtë e për medalë për në fitim është ka qatë të lashe se 80% e produkët e ka breshën. Edhe nuk në ka një mu kërë është dëmonë asë ministri, asë një zyrë e bujtësisë ose dikësh. E krasë kësaj, a i ka edhe një kërkes për institucionat. Nuk shabu kërkes gjithave, edhe këtë një lokale, edhe këtë një qëndrore, që më në mbështetë, si dhe mos jo vesh mu, po gjithë për mere që apunujnë me të se me të vërtet e shtirë me adolë. Pasi që është me të vërtet shumë shtirë për punëtorë. Ne e vëna duhet klasë punëtorë shumë me pasë, shumë punëtorë me pasë, po është mungesit të një. Tanë njërë këna botë edhe domë, se kjo rritët, zhvillohet, bjën të këprishët edhe në kje mundësi për me vjenë. Nga institucionë kësha kërku që gjithë e farmerve, jo vështë na që mirëme me pentari, po edhe këtë tjere që mbire me tjera cene, me ne ofru një pikë grumbullose, kur gjithë e farmer, kur e mbjellë një frut, dhe ta ketë sigur të edhe shqitjen. Në prej momentit, kur në pranverë, kur e qëtë frutin kje që fillon me bu prej atë heshit, këtë punë që ka e bumi me stres, se bo mundet me ndodhë kur i vjenë kuja e vjeles, kur ta shërët kuja e vjeles, nuk e ki tregu në sigurët, nuk e ki ku me shqit. Mundet me ndodhë që të kalë për të krej, prishet, në ndrem, dhe se ta merë kur kësh. Pra ta e kemi. Kjo është shumë një investimi malë në to për me bo, kur i vjenë finalja, asë 0-0 nuk më shmarë. Vjelja e kumbullave ka filluar disa ditë më parë, e do të zgjas afro 2 javë. Deri kur të mblidhen të gjitha e të vazhdojmë për shitje në treg, sepse dhe kërkesa për to është e dukshme. Shikues të nderuar, për më shumë video të ngjashme, regjistrohuni në kanalin e emisionit sot në YouTube. Diçka jashtëzakonshme është duke ndodhur. Interneti më i mirë ndonjëherë. Më i miri për gaming. Telkos ju sjell kanalet televizive dhe shërbime interneti me vetëm për 11.50 euro.